Një valëre sulmesh me dronë tronditi Ukrainën të premten duke shënjestruar kryeqytetin Kiev, Harkivin në veri lindje, Odesën në jug dhe qytetin qendror të Kriviri. Sulmet në qytetet ukrainase janë intensifikuar këtë javë, teksa Rusia duket e vendosur të shkatërrojë infrastrukturën kritike për të demoralizuar popullsinë në mesin e dimrit. Energjia elektrike u ndërpre në Harkiv dhe shpërthime u raportuan në veri lindje të Kievit. Autoritetet paralajmëruan për viktima të mundshme, pasi një godinë rezidenciale u godit në Kriviri. Sirenat e alarmit u dëgjuan edhe në njësër qytetesh të tjera rreth vendit. Vitali Kim, kryebashkiaku i qytetit jugor të Mikolaiv, tha se ishin lëshuar më shumë se 60 raketa. Kryebashkiaku i Kievit Vitali Kliçko u bëri thirrje qytetarëve të qëndrojnë në vend strehime. Miliona ukrainas po përballojnë temperaturat e acarta, pa ngroje dhe energji. Komisioneri i OKB-s për të drejtat e njeriut, Volker Tark, paralajmëroi të njëjtën se sulmet e mëtejshme ndaj rrjetit elektrik mund të çonin në përkeqësim të situatës humanitare, duke nxitur shpërngulje të reja nga vendi. Ukraina sa ka që akuzon Moskën se po planifikon një ofensiv të madhe në fillim të vitit të ardhshëm, ku do të angazhoheshin 200.000 trupa shtesë. Sipas gjeneralëve ushtarak, ofensiva do të përfshijë rajonin e Donbasit, jugun e vendit e madje edhe rrethinat e Kievit. Paralajmërimet vijnë ndërsa presidenti Biden po finalizon planet për dërgimin e sistemeve të avancuara të mbrojtjes ajrore Patriot, pas kërkesës së vazhdueshme të Kievit.